Pensionin për me dalin me ardhje të ne, ne jo, nëse po flasim tamam si pako sociale, kështu me dhon tamam ndihma dhe vitra, nuk i ka prek tamam kategoritë fundi fundit të duhurat. Bile ta kish kopju që duhet qeverinë e Serbisë edhe për do gjana tjera, për shambull që është se po kalen, po e përmane në tim tjetër, që është qështja dikmartë që qeverinë e unë së reagonit, Serbia e kish kolë. Bile ta kish kopju qeverinë e Serbisë me shumë gjana që është atave që ja bojnë. Qka mujna me bo me këto 100 euro? Për me spjegu ma mirë me po njerëzit ma sakë qka është, me këto 100 euro mujna me bleni 10 kg speca. Edhe mshilet që ato, që kjo stojnë qmime, që shëndrit qmime të ushimore. Speca të serës, për dhe se jashtë asë e zënanja. Ja, po, absolutisht. I po si e gjemë po. Ja, serës, ala, s'ka kushtë. Për dhe, ata specat për i majhën ma vanë. Ose një shambull, hala ma konkret, hala ma konkret, nëse një familje i ka 10.000 euro, 10.000 antarë, për një 6 antarë cilë tjënë puna, mi marë ata veç mi shmërnda dhe mi hargjur qështë dhe që tjetë, edhe 4 tjerë me mbetë. Dhe më thonë, mësë më bëa asë një investimi, mësë më bëa kërgjo. Kjo pak, në fakt, është me imbulu, pak më mundu me jeshtë sindikatat, që përshirë cilat jënë të bo protesta, cilat jënë nuk dojnë me undalë, Ramanja Shari veç e përmendi që na nuk jena me undalë mësusat, përshka këse nuk jënë të knaqin me ato që ka bëjë ofranë qeveria, në fakt edhe nuk është ju ofru kërgjë dhe kanë me të drejtë, dhe sigurisht kjo pako, kjo lëmosh për Ramazan, se dhe ashtu kështë në fund Ramazan i tje për këto vitra, nuk është që kanë me knaqë kërkën, dhe nuk është që kanë me... Një piesë prej mosashme, për pashkip. Ta man, që ato për dy festa, di për dikon për pash, për dikon për Ramazan, kështë që nuk është nëjë farëndësie. Mirë po, ajo që ka është rëndësishme, duhet të dihet që ka përfitohet për kësajna me po, është e mira jo, nuk përfitohet kur gjojëq. Do më thonë, muaj e në maj, na këna me fillu me pas qmime të rritu në njësi që këna pas, nuk këna me pas zgjidhje, nuk këna me pas mundësi me financu as shpit, as familjet, e as me bodi qka me ato pare. Pra, po vjen shumë ke që qeveria hala është të jetu me populizma. Nuk është të pas as një sukses, rëtash po nëzër pare të shtetit, edhe po i qatë... Po që atë në trek pa përfitu asë kosh për tjene dhe pa bo në asë një avancim, pa bo asë një zhvillim, që në nështë ta këshin mujt me u bo ato parë ndo një investim shumë i madhë që këshin mujt me hape dhe ndështë ta vend në punë dhe dhe qëka tjetër.